Atëherë faleminderit, siç e thanë dhe kolegët, unë dua të sqaroj vetëm dy momente. Këto takime që ne kemi zhvilluar sot tregojnë në mënyrë të qartë para opinionit publik se ne kemi vullnetin e plot për të gjetur zgjidhje për të tentuar një afer 200 milion euro. Nëse ne nuk do të kishim vullnet, ne nuk do të kishim kaluar edhe në këto mënyra ekstra rregullore, duke kërkuar dhe takim me Lindita Nikollën, dhe takim me Plaren Drecën dhe Klevis Gjoxhin, vetëm që të garantohet një hetim parlamentar për cilin ne jemi votuar nga seanca parlamentare dhe për cilin kemi një detyrim para qytetarëve për të zbardhur një afer 200 milion euro. Ditën e premte ne presim që të mos vazhdojnë me të njëjtat lojra që kanë vazhduar për 2 muaj. Kujtojmë që me 21 maj bëhen 2 muaj nga momenti i miratimit të këtij komisioni. Urojmë që t'i kthehen logjikës, ata kanë votat, por ne kemi të drejtën për të hetuar. Dhe kjo e drejtë na është dhënë nga seanca plenare, është një drejtë që e kemi fituar në një betejë parlamentare. Ju e keni parë se sa shumë hoqi opozita për të marrë komisionet hetimore dhe nuk kemi nevojë që të na japin asgjë përveç asaj që na garanton ligji dhe kushtetuta. Ne hym në këto komisione hetimore duke zbatuar një ligj që kemi dërguar në gjykatën kushtetuese, vetëm për të respektuar interesin publik për të zbardhur një afer 200 milion euro dhe pranuam dhe ligjin e tyre. Ata sot nuk po zbatojnë as ligjin e tyre dhe po shpikin mënyra votimi në protokoll, vizita, takime, intervista, të cilat janë metoda ekstra ligjore dhe të cilat nuk garantojnë transparencën dhe nuk garantojnë një vendimarrje siç e kërkon ligji në komisionin parlamentar. Kështu që ditën e premte unë ftoj mediat që ta ndjekin komisionin, urojmë që mos të kemi debate të kota për rendin e ditës apo për orarin, por të hymë direkt në planin e hetimit, të punojmë për planin e hetimit, të dërgojmë kërkesat për informacion dhe të kemi mundësi të kalojmë në pyetjen e dëshmëtarëve që nga Ilir Beqi, Agerta Manastirliu, Edi Rama, që të vinë dhe të japin llogari para opinionit publik se ku kanë shkuar 200 milion euro që nuk janë vënë në shërbim të qytetarëve të shëndetit tyre për dy koncesione siç është check-up-i dhe sterilizimi. Shumë faleminderit.